po ashtu janë rrethuar nga uji, ndërsa ura e zojësit është e pakalueshme në fshatin Gjadër. Është Pjetër Gjini që do të njohë me situatën atje. Pjetër, të përshëndes, çfarë situatë përcjell, informacionet lutem. Pjetër, më dëgjon? Mirë, do të presim vetëm pak momente, sa po Pjetër Gjini tjetë gati për lidhjen e drejt për drejt nga Lezhë. Kuptojtë se që ka vështirësi edhe në lidhjen telefonike që ne realizojmë me korespondentën tanë, ndërruar shikues, për shkak të motit keq dhe valve. Këto janë pamjet që na vijnë nga Lezhë këtë mëngjes, ku shihet qartë edhe këtu si përfaqe të tëra të mbuluara, të pushtuara nga uji. Ishim në Shkodër ku pat një situatë vërtet problematike, por nuk është se është më pak edhe Lezhë. Tentoj edhe njëherë Pjetrin. Pjetër, më dëgjon? Nuk lidhemi dot për momentin, por do të qëndrojmë drejt për drejt, derisa Pjetri tjetë gati për mes linjës telefonike për të qënë në transmitim të drejt për drejt. E tentoj dhe njerë Pjetrin. Pjetër, më dëgjon? Duhet këtë probleme me telefonin. Mirë, për momentin presim dhe do të rilidhemi me të qënë e mundur kjo lidhje drejt për drejt. Por, pamjet i përkasin Lezhës dhe ju e shihni qartë se çfarë situate është edhe në Lezhë, si kurse dhe në Shkodër. Janë akse, segmente rrugore që janë të pushtuar nga uji, por ka edhe banesa të cilat janë të rrethuar nga uji, janë kryer evakuime mbrëmjen e djeshme, si kurse dëgjua dhe si kurse kemi përcjell nga informacionet tona. Shkëputemi nga Lezhë për pak momente për të rikthyer tek Shkodra, e më konkretisht në fshatin Kurë, sepse është Senat në këshiqje aty që do të përcjell situatën dhe informacionet prej andej.